Të dashur shikues, selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se takohemi edhe sot në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Në emisionin tonë dhe tuajin lexojmë së bashku emisioni drejt për drejt i cili ju shoqëron për çdo ditë në këtë muaj. E ne shpresojmë që me këto leximë e këndime të bukura të Kuranit të arrijmë kënaqësinë e Zotit. E këtë emision e zbukuroni edhe më shumë me telefonatat tuaja që i pranojmë përgjatë gjithë emisionit, po njëkohësisht edhe mysafirët që i presim këtu në studio e që sot kanë ardhur dy vëllezër nga Prishtina. Ndej në anën e djathtë është Abdullahu. Abdullah, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Dhe në anën tjetër është Muhamedi. Muhamed, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ta djelë mosha do të analizojnë diçka prej Kuranit, por ne kemi arrit faqen 332, fillimi i surës Hajj, e unë do të analizoj këtë pjesë e pastaj vazhdoj me rrjedhën e emisionit. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'adheem yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tarannasa sukara وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَن تَوَلَّاهُ فَإِنَّهُ يُضِلُّهُ وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّنَ الْبَعْثِ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ مِن نُّطْفَةٍ ثُمَّ مِن عَلَقَةٍ ثُمَّ مِن مُّضْغَةٍ ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ وَمِنْكُمْ مَنْ يَتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَى أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. Të dashur shikues, fillojmë këtë sure duke filluar me emrin Allahut, gjithë më shirëshmit, më shirë plotit, thëtë Allahu i lartësuar, o ju njerës, keni dronë Zotit tuaj, dhe dijeni si me të vërtet dridhja e madhe e qastit të kiametit, është një qështje madhështore, është një qështje e randë. Atë ditë,
kur ta shohësh se si gruaja, nëna e cila ka foshnjën në gji, do ta braktis atë, do tjetë e shkujdesur ndaj ti, madje edhe gruaja shtazën, do ta hedhë barën e ti, e saj. E do t'i shohësh njerëzit të dehur, por se ata nuk janë të dehur në realitet, por duken si të tilë, nga që ndëshkimi Allahut është i rëndë. Ka prej njerëzit të cilët polemizojnë, debatojnë për Allahun, pa pas fare dije, ndërkohë që ata nuk bëjnë tjetër vetë se ndjekin dhe pasojnë djajt e mallkuar, për të cilët është vendosur, është shkruar, se ai i cili e ndjek djallin, e pason shejtanin, ai është në humbje dhe do tjetë i drejtuar për zjarë të gjehnemit. O ju njerës, nëse ju keni dyshime dhe hamendje dhe nuk besoni në vërtetësin e ringjalljes dhe rikthimit prapë në botën tjetër, dijeni, thotë Allahu i Larësuar, se ne ju kemi krijuar prej dhejot, prej baltës, pra krijimin e parë të Ademit, e pastaj prej një uji, prej një lëngu, i cili formsohet në format të ndryshme, derisa të krijohet dhe të bëhet formë njeriut, dhe ne vendosim se sa të qëndroni në barkun e nënës, në mitrat e grave, e nënave, derisa të bëhet momenti që të dalë foshnja në këtë botë. E pastaj rriteni, e bëheni fëmijë, e disa prej jush arrinë edhe pjekurin, e ka prej juve të cilët vdesin edhe më herët, pa arrit moshën e shtyrë, e ndërkohë disa prej juve ju lëm që të arrini moshën e shtyrë, deri në atë gjendje sa ju nuk dini asgjë. Sikur që keni qenë edhe më herët si fëmijë kur nuk dinit asgjë. Dhe shef tokën e cila është e thatë, është e qetë nga thatësia, por se thotë Allahu, kur ne e zbresim shijun, e zbresim ujin, ajo fillon të lëviz, fillon të gjallarohet, fillon të shkëlqej dhe mbi të mbin bim dhe lloje të ndryshme të cilat i japin bukurinë dhe shkëlqimin tokës të cilën ne jetojmë mbi të. E të dashur shikues, kjo është e prafërsisht për mbajtja këtyre ajeteve që lexova para jush. E tani ne hapim mundësinë që të pranojmë telefonatat tuaja dhe i mirëpresim në numrat që janë të shfaqur në ekran. E ju si që dini mund të na telefononi edhe drejt për drejt, edhe nëpërmjet Viberit, sidomos ju që jeni jashtë Kosovës. E qofim kënde kemi në lidhjen e parë. Urnani. Selam aleikum. Wa aleikum selam. Unë jam Ibrahim nga Prizreni. Bukur shumë Ibrahim, çka do më na këndu ti? Unë do më na këndu Kuljen e Kafirunit. Mirë, ta dëgjojmë surën Kafirun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ما شاء الله بكر شم إبراهيم Në ndërqëm për telefonatën. Salam aleikum. Aleikum, salam e zëtë mirë. Marëm telefonat tjetër. Salam aleikum. Aleikum, salam. Jam Ajan, a jam Besiri nga Peja. Ajan, qëka të më në këndu sëtë? Sëtë të më këndu surën fil. Surën fil, hajde të dëgjëm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ما شاء الله بكر شوم فهم ديري تايان فعلهم نفول مرجين مرجين mundesh me fol, besoj që ata tash janë në gjendje me bisedu me ty, po ne marim telefonatën tjetër, ose mas emisionit, nuk e di nëse mundet regjia me t'inkuadru. Hajde, kalojmë telefonat tjetër. Urna. Aleikum. Aleikum, selam, rahmetullah. Jam Talha nga Prizreni. Bukur shumë, Talha. A do më në kënu në isuresat? A i din gushtin. Hajde, të dhe gjojmë pra. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La takhudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات وما في الأرض ولا يحيطون بهما وهو العلي العظيم. بكر شام بو آسيا هاي ده آسيا çka po na më kom përgatitur të shoh çfarë ka ushtar. Mirë, hajde të dëgjojmë. Shkoj në Kur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwa al-abtar. Bukur shumë, Asia. Faleminderit shumë për telefonatën. Jeni të mrekullueshëm si gjithherë. Çdo të mirë për ju. Kalojmë telefonat tjetër. Ornani. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë jam Andojna Selimin nga Mitrovica. Bukur shumë, Andojna. Çka do më na këndu sot? Unë e këtu me këndu Kulluballahun. Hajde me bismillah, fillajam e njëherë. Bismillahirrahmanirrahim. Kulluballah e had, Samed. Allahu Samed. Jam e lëve dhe këllu ku vën e had. Mirë shumë andojna, faleminderit për telefonatën. A bënë edhe të motra? Po, gjësësë. A bënë edhe dy motrat? Pa tjetër. Përshëndetje, selam aleikum. Aleikum, selam. A ne po du me këndu Elhome. E cila jete? Medina Suma, nga Mitrovica. Mirë. Hajde, Medina. Bismillah, Rahman, Rahim. Elhamdulillah, Rabilalimi. Rahman, Rahim, Malik, jo me din, jakën, apo du, jakën, iste, i din, sëratën, iste, kënë sëratën, lëdhime, antalëhim, nga e le magdubi, alëhim, pele dale, amen. Amin, faleminderit. A bën edhe mutrën? Pa tjetër. Selam aleikum. Wa aleikum, selam. Cila jete? Unë jam Alaudina nga Mitrovica. Bukur Alaudina. Hajde, çka do me na thonte? Unë du me ju thon Subhanikën. Subhanikën, hajde ta dëgjoj. Subhanike, Allahu wa bihamdike, wa tabarik ismike, wa ta'ala ajduke lahi la ghayruke. Abone le vllahun. Edhe një vllah, mirë, hajde ta dëgjojmë edhe vllahun. Selam aleikum. Aleikum selam, bukurosh. Si ke emrin ti? Amir Suma nga Mitrovica. Mir, Amir, çka do me na thonte? Kulluballahun. Hajde fillojam një herë. Kulluballahu e hadallahu samet, lemje lemje kunu kufu banat.
Bukur shumë. Faleminderit për telefonatën. Tung. Tung, qëtë të mirë. Mirë, kalëm telefonat tjetër, mirë pesim, shikuesin e radhës. Assalamu alaikum. O, alaikum, assalam. Jam Mervan nga Prishtina. Bukur shumë, Mervan. Qëka dhe me ledzusët? E, du me thonë surën nërë. Hajde, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kullahu zhu bi rabbin nas, melikin nas, lillahin nas, min shagri waswasin hamnas, الذي يسويس في صدور الناس من الجنة والناس ما شاء الله مروان قادي كوش تيتر مثلا لشكا يو مارم تلفنات ان تيتر برا السلام عليكم عليكم السلام ميرا تهر كثيمي كنو ستوديو برا اذا شوفيم عبدالله تشكا كا برزيل منا كندوسا برشت كان برزيل سورة مبينة Hajde të dëgjojmë, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatihumul bayyina. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Fiha kutubun qayyimah, wa ma tafaraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah, wa ma umiru ila liya'budu allaha mukhlisina lihud-din hunafa, wa yuqimu s-salata wa yu'tu az-zakat, wa dhalika dinul qayyimah, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه ما شاء الله صبوك ورقثان عبد الله نتسلين كلاسية؟ تقاطرتن تقاطرتن ما شاء الله تشوشي كم سوكة سورة يتون ديك ناي كورس أبشك ناي جامي بوكم شكوتي Atu të gjamia dhe kam su kisure. Dhe kem su edhe ledzimin e Kuranet, apo vetëm sure për menç? E sure për menç. Vetëm sure, ta? E shkronjat e ledzimin kështu aje të imsu? Po, kështu të kem su të një hëgjë, kem su këtu shkronjat. Po, i kem su shkronjat edhe? Të shpëhalen të ashtë Ramazan, apo ki kom me ledzu ka pak Kuran ma shumë? Po, ma shumë. Miri, ha? Një gjozë në ditë. Një gjozë në ditë, ma shumë, da ke bon jetë me bon një hatme në Ramazan? Mashallah, Allah të rujtë, dhe sukses e bereqet. Musa ra me bëllë do edhe për hoxhen, për të krinë hatëmen. Mirë shumë, atëherë që shofim telefonata që ka në silin, në i ledzim të bukur. Esselamu alaikum, rahmetullah vë vërëketu. Wa alaikum, esselam. Kusht ne pëselam? Onë du me thonë surat të është surja me sad. Mira, banë me nga të regu si ke emrin dhe për nga je. El Sila Limon nga komuna nga Dime Limon, nga Dime Lipioni. El Sila. Hajde El Sila të dëgjojmë pra surën. Surën e sad. Te bet kida e bile hebi uot të ma agna ma luhu e ma kesep si asla në rin dhe të leb dhemne tu hamëllet këtab i që dhja ablun min mësat. Mashallah. Bukur shumë, Elsila, a në tërgën si e mësove të këtë sure? Këtë sure kena një shkollë, është kursi Kuranit, edhe atja shkojna nga shtune dhe ndila, mësojna emrat Allahut, mësimet Muhammedit, Ademit, e kështët më radhë dhe shkojna të këmë suar. Edhe shkojna të Kuranit i këmë sua? Po, jam të e bu një hofme në Ramazan. Mashallah, për gjithë dit ka një gjus për e këndan. Po. Lumët. Cilën klas je? Tretën. Klas tretë edhe gjithë dit nga një gjus. Mashallah, të lumët bukuroshe, Allah të shpërblevët edhe gjithë të mirë. A ban edhe mutërën të ameshtin? Po, mundet edhe ja mu inkuadru pa tjetër.
السلام عليكم. عليكم السلام. تلايته؟ سمية. سمية. أبا؟ أذنيار. أذنيار عمرين؟ سانية. سانية. مير سانية. چه قدر من اكن دوته؟ سورة نساد. تنيتن سموترا حيدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة حطب. في جدي يبلو من مسد. Interesant, që të dyjat e harrut një fjalë. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Inshallah dhe hoxha se ka harrut që është jam mësu. Masi. A bën edhe vllojem? Edhe vllohajt. Cilin surë do më thon? Kur vallohin. A bën më thon mesedin? Të shohim. A? Hajde, jep ja telefonin. Kula olat, Allah musamat, lami lido lami olat, lami ku këthu, e fana, bismillah, lakman, lakhim, të tjeda e bil ma akna, e bruës kësap. Te pas keni mësus tjetër për më tu këtë krejt. Zotë jë shpërblef, falimderit shumë për telefonatën, ishë të mrekullu e shumë, që dhe të mirë për juve. Mirë, kalujmë telefonat tjetër. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Unë jam Ajan Tahiri nga Fush Kosova. Mirë, shumë Ajan, qëka dhe me në thonë sot? Inat, Ajanat. Hajde të dëgjojmë. Bëse i dhe Arona në Rahim, inat, Ajanat, ke kësër, vësari, ke rëfë, gje i në shëri kërë, Allahu Ekber. Allahu Ekber, walillah, ilhamdë. Shumë shpejt e ke thana janë. Falemderit për telefonatën. Qëta të mirë për ty. Marim telefonat tjetër, e mirëpresim. Por nani? Kemi dy linja të hapura, edhe lidhen direkt, edhe Viber. Hajde, na dëgjona për mjetë telefonit, në telefon. Lutem. Po. Hajde, orna, që si e kemrin, për nga je? Unë jam Selim nga Prizreni. Edhe njerë emrin? Benjamin. Bunjamin. Qëka do më në këndu Bunjamin? Unë du të këndoj surën Ajetul Kursi. Ajetul Kursi. Hajde të dëgjoj. Bunjamin nga Prizreni. Unë bëllahi minë shëjtonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم خلفهم ولا يخيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسيع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ما شاء الله. بوكر شم بنيامين. فنديت بر تليفوناتن. أبانا دمترا. بوب مندت. السلام عليكم. أني أم إسما. نغا بريزاني. بوكر شم إسما. چكا دمنا كندوتي؟ سور المزمل. سور المزمل. ديسايت أبا؟ تو. Hajte, disa jetë nga fillimi, pra. Bismillahirrahmanirrahim. Ja, ejuhel muzammil, kumil lejle illa qalila, nisbahu wa wenkus minhu qalila, auzid alejhi wa rattilil Kur'ana tërtila, inna senulki alejka kowlen thakila, inna nashjet al lejli hi ashadduat anwaku mukila, inna laka fin nahari sabahan tawila, واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرك والمغرب لا إله إلا هو فتحي
اتخذه وكيلا إنا لدينا أنكلا وجهيما وطعما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا لدينا أنكلا وجهيما وطعما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. Mirë, mjaftën kaq, Allah shpëleft, mashallah, shumë bukur e pas ke mësu Esma. A je të ndjek në i kurs, apo si je të mësu kështu Kur'anin kaq mirë? Po, jam të shkun me zgjetë me surën Rahmina. Mashallah, bukur shumë, zotë i shpëleft, falinderit për telefonatën. Qdo të mirë për juve. Kalem tani në telefonatat e tjera. Ornani. Salam aleikum. Wa aleikum, salam. Jam Suleiman nga Drenasja, po? Po. Qka do me na këndu, Suleiman? Surën e në Fatiha. Hajde, filloja me Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik Yawmi Din, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Iyyaka Nasta'in, Sirata lëvërin, të alejhin, gajri dhe masë duvet, të dhokë. Amin. Amin. Bukur shumë, Selman, falemderit për telefonatën. Sutre. Po. Selam aleikum. Wa aleikum, selam. Unë jam shumë nga Blareva në të dhokë. Bukur shumë Sumeja, qëka do më në këndu ti? Kushu Allahu. Hajde, filloja me njëherë. Kushu Allahu. Allahu Samet. Dhe një lëku. Dhe një ku. Dhe ku. Kushu Allahu. Bukur shumë Sumeja. Ju lumë që të dyve. Faleminderit për telefonatën. Vazhdoj më tej me telefonata tjera. Kemi telefonat në Viber. Mirë presim, shikuesin e radhës, ordani. Jene emision, drejt për drejt, ordna. Selam aleikum. O aleikum, selam. Selam aleikum. Aleikum, selam, jene emision, përflet me hoxhën, ordna. Apo në dëgjan? A mundë me thonë surën ten? Mirë, veç në thuj emrin, pre nga je edhe me njerë fillo me surën. Jam të ondi nga Perizoji. Vazhdo me tej. Fillo surën, djalesh. E u du bitja himin e shëjton në rajim, bismitja kja rahman i rahim. U e tini, u e zejton, u e turi sinin. وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين لتجدين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بكر شام Falemderit për telefonatën. Urna? A banë edhe vëllohu? Po. A banë edhe vëllohu? Po. Janë analizoni pak televizorit. Aleikum selam. Në thuj emrin edhe me njerë fillo me surën të lutem. Unë jam anisin nga televizorit. Filloja, me njëherë. E se jati qike, u e saka vati, u e të rejbati, e se qamu a qike, u e në biu, rahmetulloj, vë berekatu hu, e se qamu a qina ua, që ajtë bo, dhe që histo qihen. Mirë shumë, falendet për telefonatën, qdo të mirë për juve, zotë vesh për bleft. Vazhdojmë më tutje me telefonatat tjera. Almunda? Urna? Unë quem Almonda. Mirë Almonda, nga je dhe qka do me na këndu? Jam nga Vustria dhe di 8 sure dhe disha a mund t'i
Them të titat. Më vjen keq, por duhet mi dhën hapsirë edhe të tjerve, shtu që zgjedhë njënën që ke dëshirë edhe mjaftën njësurë. Petan të likun. Mirë atëherë. Kule u dhu bira bikë të lekë, një shëri maha lekë dhe një shëri gasi që një dha dhe kabë, dhe një shëri në pasati filukatë dhe një shëri hasidin i dha hasedë. Shumë bukur Almunda, po si ke mësu ti këto tetë sure? Jam duke shkuar në shkullë dhe pi shkullës shkoj drejt në gjami sepse kam ofër dhe hoxha ju në mësën. Sure tani jam duke ndjekur për të mësuar shkrunjat dhe për të lezuar kuronin. Të lumë bukuroshe, falinderit shumë për telefonatën, gjithë të mirë për ti, kalani bukur. Mirë, vazhdojmë me telefonatat tjera, urdani. Po, kemi dika në lidhje duke prit, hajde urna. A me me fol? Monash, vesh në kalëzën e emrin. Selam aleikum. Aleikum, selam. Unë jam Hasim, janë nga Prishtina. Bukur shumë Hasime. Unë po du me thonë surën Fatiha. Mirë, hajde të dëgjoj. Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta 'alayhim, ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Amin. Bukur shumë Hasime, ti a jetu ndjek në kurs apo shkon me në xhami? Jo, ama mami mëson këtë. Me mamën e kam mësu. Mirë, të lumt. Falemderit që më bërë telefonatën. Sko përse. Gjdo të mirë për ty. Mirë, atëre, këthejmi këtu të Muhammedi. Muhammed, a u lodha mërzite? Jo. Qa dëmë në këndu të? Surën Karja. Hajde të të gjojmë. Euzu billahi min e shëjtanu rajim, bismillahi rrahmanu rrahim, el-Karja, mel-Karja, wa ma adraka mel-Karja, jaume jekunu nnasu kel ferashil mabethus, wa tekunu l-gjibalu kel ihni l-manfur, fa amma man thakulat mawazinu, fa hua fiej, شَيْءُ الرَّاضِيَةِ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ هَامِيَةٌ ما شاء الله ما شاء الله ti shumë bukur e ke thon edhe ti ke mësu shkronja të leximit Kuranit po çuçi ke mësu e ku mësu një herë me momin tani i këmë dje kurset edhe tani i këmë su edhe tash të këmë hinë e Kuran. Apo, a, mashallah. Edhe apo lexoni bashkë me Abdullahun? Edhe ti, a jetu mujtë me kry ka një gjuz apo deri dikon? Deri te iftari pe kry gjusën. Më zba i gare. Mashallah, mashallah. Që po kalion Ramazan? Mirë. Po të pëlqenë kështu atmosfera Ramazanit? Po. Apo mund me dalë në gjami për taravi me babin? Po. Ka një hera? Ja, shkujna edhe në Abdulloj, po. Edhe babi shkujna në gjithë. Ku, që cilat gjami për falni? Te Hoxha Fadel. A po, për i pëlqen aty atë gjami edhe ledzimi Kuranit, mashalla. Me shkollë, që për që kanë shkolla? Cilin klasje? Në dyten. Në dyten i ja? Cilat landë për të pëlqen, masham? Matematika. Matematika. A ti, Abdulloj? Në ti, matematika. E sport e kështo? Keni qef me lujt në i futbol, në i karata? Futbol. Futbolera të gjitha? Po. Masha, njën i mbrojtje, njën i sëllë. Masha, cili jeb një gulla, masha? Mamedi. Mamedi ka qef shutat, ha? Penaltit i shutan fort. Masha Allah, bukur shumë, bukur shumë. Mirë, kalim telefonatat e radhës deri ka fundi emisionit. Hajde urnani. Selamu alaikum. Aleikum selam. Unë jam Erdi Halimi nga fshati Zaplogje. Mirë Erdi, qka dhe më në këndu ti? Allah më nëra bëna. Hajde të dëgjë. Ubu billahi minë shëtën në rajim, bismillahirrahmanirrahim. Allahu më rabena atina sëtunja hasënëtën dhe fil ahireti hasënëtën vëkina azabena rabena këfir li vëli walidej vëli lmu minina jemi e kumul hisab.
Bukur shumë erdhe. Faleminderit shumë për telefonatën. A bën edhe një tron temë? Patjetër. Mirëdita. Mirëdita, bukuroshe. Jam erdha unë ani. Mirë shumë erdha. Çka do më këndu ti? Erdha? Çka se jam fëmijëva, se gjova. Hajde, filla jam e njëherë. Su pa ne që Allah hënë me vetë jam duke, vetë barikës nuk e vetë Allah i gajrëka. Ola ilahë gajruk. Bukur shumë erdha. Ju falem derit që të dyve. Kaloni bukur. Vazhdojmë me te me telefonatën e radhës. Urna. Esselamu alaikum. Wa alaikum usselam. Unë jam Elifi nga Dragashi. Mirë se na erdhe në emision prej së largu, Elif. Si po kalon? Mirë. Do me na thonë në isure, apo qka? Po. Qka është to? Kula u dhen. Kula u dhen? Hajde ta dëgjoj. Bismillahirrahmanirrahim. Kula u fu birabbis felek, min sharri ma halek. Dhe min sharri gasikin i dha dhe kap. Dhe min sharri në fathati filu kap. Dhe min sharri hasidin i dha haset. Mashallah, bukur shumë Elif. E keni lexim shumë të mirë, si gjithherë. Cilën klasë jeti? Faleminderit. Cilën klasë je? Klasën e parë. Klasën e parë, mashallah. Qysh po kalon Ramazan, apo të pëlqen atmosfera Ramazanit? Po, shumë. Shumë? Mirë, cila kohë të pëlqen ma shumë, koha iftarit, apo syfyrit, apo taravis? Iftari. Koha iftarit, pa tjetër. Mirë, a dilni me i shiku kandilat e gjamis, kur bëhet koha iftarit? Po. Po, edhe, a i lajmëroni të shpis, mi u të regu, si u dhezën kandilat? Po, u kalën dritat. U kalën dritat. Mirë, shumë, ju lumë, bukuroshe. Falemderit për telefonatën, çdo të mirë për ty. Kalojmë më tej në telefonatën tjetër, Orna. Mirëdita. Mirëdita. A bën me thoni sure? Nëse na tregon emrin dhe prej nga je, po bën atëherë. Nisa Veseli, jam nga Prishtina. Shumë bukur, Nisa. Cilën surë dëmë në e thanë? Elhamin. Hajde, filla jam një herë me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahirrabilalemin. Errahmanirrahim. I maliki jo mi din. Ijeke në ubudu e ijeke në stajin. I hidin nila shirata në mustekin. Sirata lëzina në hamte alejhim, në gajrin mazudu bi alejhim, në ledalin elin. Amin. Mashallah. Bukur shumë Nisa, falemderit për telefonatën. Çdo të mirë për ty. Falemderit për të jetë. Kalani bukur. Marim telefonatët radhës, Orna. Orna ne? Jeni në lidhje drejt për drejt, në të rego emre, në nga je, në të gjë në përmjet telefonit. Selamu alaikum. Aleikum, selam. Hajde, në thuj emrin. Selamu alaikum. Aleikum, selam, në pëtë dëgjojmë shumë mirë. Në të rego si e ke emrin, për nga je, cilin surë dhe me thonë, edhe nisja me njerë. Selam aleikum. E treta e vërteta. Wa aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajde besarta, na trego, na thuj surën më një herë. Nuk e di, s'po mund të komunikoj direkt. Nëse nuk dëgjohet, atëherë kalojmë në telefonat tjetër. Ordani. A kemi telefonatën e radhës, apo besartën e kemi lidhje? Oj, besartë. Oj, bi. A ja ty?
Së po në anin, heq. Kalojmë tjetër telefonat. Hajde, Orna. Orna, ne? Selam aleikum. Aleikum, selam. Unë jam Muhammed nga komuna Dragashit. Mirë, Muhammed, qëka do me thanë ti? Unë do me kënduar sot surën Tarik. Mirë, hajde, bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i wat-tariq. Wama adraka mat-tariq. An-najmu as-saaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha haafir. Falyanzuril insaanu mimma khuliq. Khuliqa mimma dafiq. يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما لهم من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالحزن إنه يكيدون كيدا وآكد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا ما شاء الله بوكر شوم محمد أنا ترغن تيسي مسوه كتسورة أيتون ديك ناي كورس فرون من ديك ناي كورس أبا يكام نسوه شكرون تاش دي ونه يام يام دوك نسوه فرمان سورة ما شاء الله تلوم بوكر أش فالم ديرت شوم بر تلفوناتن سلام عليكم عليكم سلام اجدت مير پر تي Mirë, e marrë me telefonatën e fundit për sot. Orna, ne? Janë Sumeja nga Prishtina. Mirë se erdhe, oj Sumeja. Po sa vjetë i kiti? 5. 5 vjetë, u rritë që madhe. A do me na thonë një sure? Se po do me e thonë kul falon. E ke mësu mirë? Hajde, nesja me njëherë. Kull fu Allahu ahad, Allahu samad, lemi u ledhu e jem një kullehu kufu anahad. Bukur shumë, Sumeja, falimderit shumë për telefonatën. Zotit të rujt, dha shëndet e gjithë mirë. Selam aleikum. Aleikum, selam, bukur oshe, falimderit për telefonatën. Me kaq të ndëruar shikues, e përmbyllim këtë emision duke ju falendëruar gjithherë për kujdesin dhe kohën që ndani me neve në këtë emision. E në veçanti juve që na keni telefonu, e na telefonani vazhdimisht. Po ashtu edhe musafirët këtu në studio, edhe për fund, Adula, në i urem, në i mesaj, në i përshëndetje. Këshilë. Një këshilë ke bo. Hajde një këshilë. E kam këshillë se të gjitha ata muslimanët e vegjël t'i ndëgjojnë prindërit. Mashallah, kjo këshilla më e madhe. Hajde ti, Muhammed, ti çka do? Edhe ti një këshill. Hajde, bismillah. Të ata fëmijë që vinë në xhami, mos haliten se që thëtë të ngajshin. Veç po bojnë probleme zhurma. Edhe ndërprejshin hujën. Apo, a? Ja përzishën surën. Allah, Allah, fëmija, fëmija përbojnë probleme ka i herë. A jo dë, jo i në turt me laqë atë, ja? Jo për, i folë me ju me ngojtë. Qa, është, bravo, ju lumë bukurosha. Ashtë të duhet, pra, me shku mu falë, në i herë me pushu, po jo me bo probleme. Shumë këshila me vend, dë gjani fëmijë të dashur, respektoni prindrit, edhe keni mirësilje dhe edukat në gjami. E kështu duhet edhe të mëdhajt, jo veçt veçlit. Dashur shikues, minbeqi, usalamu alaikum, rahmetullahi, barakatuh.